Mirëmëngjes dhe përshëndetje miq, jemi bashkë edhe sot në takimin e parë të kësaj jave hënë, data 22 qershor 2026, ora 7 fiks nisim emisionin ora juaj dhe për ditën e sotme, si zakonisht në 2 orët e para të këtij mëngjesi do të qëndrojmë edhe për këtë të hënë, fillimisht duke u përcjell disa prej ngjarjeve, lajmeve, zhvillimeve kryesore të orëve të fundit përmes oranews.tv dhe kthehemi pas pak minutash në pjesën e komunikimit të drejtë për drejtë me ju. Me zhvillimet nga vendi në oranews.tv, dita 22 përfundojnë fjalimet nis parashimi protest në rrugët e Tiranës. S'keni shans të mbëni pis. I vendosën emrin mbi një kosh mbetërinash, reagon Alit Bido, jam i pastër. Përplasim mes protestuesve, diaspora kërkon fjalën është keq kuptim. Zjarr pranë Humelicës në Gjirokastër rrezikohet banesa dhe parku i Bletëve. Rama thëmbon influencerat, ne kemi Shqipërinë 2030 në bëhet të shqiptarëve të punës. Rezidenca e ambasadës kineze drejt përfundimit, çfarë tregon për praninë e Kinës në vend. Qëndruan para kryeministrisë deri në orët e parë të mëngjesit, procedohen penalisht 9 protestues. Aksidenti rënd taksi fushkroi ilaç. Motori përplaset me benzin, ndron jetën shoferi i automjetit. Shkeli perimetrin e sigurisë në Sarand, 530.000 lekë gjob dhe bllokim i mjetit lundrues. Virozat e verës shtojnë fluksin në pediatri, mjekët deri në 40 fëmijë në ditë paraqiten për ndihmë. Aksident në aksin kombëtar, Korçë Bilisht, makina përplas një person me bicikletë, përfundon në spital. Emri aksident në aksin fushkroi ilaç benzi përplas për vdekje drejtuesin e motorit. Protest në Kagome. Banorët shembin rrethimin pas 22 vitesh. 55 vjeçare agjentet e pajit në banesën e saj në Sheqeras. Ndyshohet se kishte disa ditë që kishte ndruar jetë. Ndalin pamjet një vajzë me maskë shkul flamurin e Izraelit të ambasadën në Tiranë. Ishte dënuar me 4 vite burg nga gjykëkoja, policia publikon pamjet e operacionit Fast për kapjen e Vis Korçarit. Miliona në rrezik, sigurimi i detyrueshëm për veprat publike, por neglizhohet në Shqipëri. Protestuesja hoqi flamurin nga ambasada e Izraelit, reagon komuniteti hebraik, sinjal alarmi. Tragjike në Durrës, humbi jetën 11 vjeçari duke u larë në det. Zjarr dhe varrezat e fshatit Zenelaj në Gjirokastër. Forcat zjarrfikse në vendin e ngjarjes. Riciklimi i qelçit, Shqipëria drejt një modeli më të qëndrueshëm të menaxhimit të mbetjeve. Video sekuestrohen 798 steka cigare kontraband në portin e Durrësit. Arrestohet 34 vjeçari. Ja çfarë ju gjet. Protestuesit me maska hoqën flamurin e Izraelit në Tiranë, reagon Ministria e Punëve të Jashtme, akt urrëtieje. Përplasin makinat e policisë për të shpëtuar prangave pas Aratis kapet në orët e para të mëngjesit në Ksamil Vis Korçari. Vrapshinj pasi konfliktit të çastit arrestohet 25 vjeçari në Rogozhin. Aksidenti rënd në Lushë, humbi jetën 37 vjeçari. Benzi e mori përpara teksa lëvizte me biçikletë.
Shkëmbon nga flakët shtëpia në Nikël, detajet e para. Protesta, një grup qytetarësh kalojnë natën në sheshin para kryeministerisë, emra sherr me thika mes fëmijëve në Rogozhin droni 60 vjeçari në pranga i riu. Video lajm di gjeti makina autostradën Tiranë-Durrës, shpëton mrekullisht shoferi. Aksident në bypassin e Fierit. Drejtuesi humb kontrollin për plaset me bordurat e Karrexhatës. Mësohet gjendja e tij shëndetësore. Video momenti kur i riu tentoi të vidhte pikën e karburantit në kruj. Emri dhe foto zhduket 13 vjeçare në Gramsh, familjarët apelojnë për ndihmë. Video u rrezikuan të mbyteshin në det. Policia kufitare shpëton 2 turistë ukrainas në Ksamil. Flakët përfshin Karaburunin, zjarri shtrihet në një sipërfaqe të madhe pyjore. Durrës 2 të arrestuar për grabitje me armë dhe dhunë. Ndodh në Llaman, drejtuesi i mjetit lundrues, lëvizte me shpejtësi 35 vjeçari bie në det dhe përfundon në spital. Shoqëria Botime Enciklopedike Ajolaj Valbona Xozës privatizoi lulishten në trotuarin. Malësi e madhe zbulohen 360 bim kanabisi, arrestohen 2 autorët e dyshuar. Gjyrmohen kullat e drogës, pak hedon Ilir Shtufin për pastrim parash, me novën në ndërtim. Në 6 dosje penale i dënuar si Erion Alibej po futet në çdo çështje si dëshmitar i Spakut. Gjyqtohet 21 vjeçari në vendin e punës, arrestohet administratori i firmës së riciklimit në Fier. Rajhan sallën e gjyqit, komisioni propozon futjen në 41 bis të vëllezërve Bush Gjokaj. Ndalemi të zhvillimet nga politika ndërkohë. Avash të gjithë do dalin, Rama i kthen syt, sërish nga protesta do habiten se si ran në kokë, me skorpave. Vengu për protestat krahas broritjeve për një Shqipëri të re, janë bërë një Shqipëri të fortë. Nuk jeni diaspor, ministri Lamallari ndaj protestuesve nga Maqedonia dhe Kosova, jeni të mirëpritur, por kurseni refrenin e emigrantit. Tensione përpara kryeministrisë, protestuesit përplasen me policinë për një çadër. Protestuesja hoqi flamurin izraelit nga ambasada, Partia Demokratike dënon aktin i papranueshëm, autori duhet përballet me drejtësinë. Diaspora i hip-hop protestës, andoni qeveria duhet reflektojë përballë presionit qytetar. Lërni Albin Kurtin i jashtë kësaj çorbe. Rama mos e përdosni flamurin e ushtrisë lirimtare të Kosovës për luftë politike. Berisha pas protestës të largohet një orë më parë, drejtësia vonon por nuk harron. Heqja e flamurit tregon ambasadore e Izraelit, Galil Pelegu shëmtua imazhi i raportit të shkëlqyer mes dy popujve. Kryeministri Edi Rama diskutime me Macron. Pritet takohet në Paris, zbulohet dhe agenda.
Heqja e flamurisë izraelit në Tiranë, Albana Koçiu, akti i papranueshëm, provokimi që nxit antisemitizëm. Loja ka mbaruar, Tabaku, Shqipëria e harruar në shesh kundër Pakicës në qeveri. Rama si shembullin e romanit të Stendalit për debatin mbi Zvërnecin. Mos u bëni peng iluzioneve, verifikoni faktet përpara se të protestoni. Nga klasat moderne të terrenet sportive, Rama publikon fotot e shkollës së re në Kamës, do të pres 520 nxënës në kushte dinjitoze. Analiza e Birnit, protesta që vuri në provë opozita. Muroka publikon videon. Vajza që largohet nga burgu i Peqinit është eskort, burgu si motel, potiku një burgjeve antiqë. Video deputeti Ejna Zhuba kritikon gjykatën kushtetuese nuk funksionon si institucion i pavarur. Pseudovelia shtyn të gjitha gjyqet pafundësisht. Projekti në Zvërnec, mblushin, mbështesin protestat, pasuritë e vendit nuk janë pronë private. Berisha mbështesin plotësisht protestën 5 kërkesat e protestuesve kanë qenë dhe janë edhe betejë tonë. Nuk kanë bërë asnjë në jetën e tyre dhe përzihen me protesta, Rama sulmon influencerët, janë bërë parelin me shale kremra sepse është trendi. 10 vite më parë flamingot vriteshin nga gjuetarët, Rama, bota nuk u zgjua nga narta, por nga emri i Kushner dhe Trump. Protesta masive në Tiranë, Rama, prej 20 ditësh, Shqipëria u kthye në syrin e një cikloni digital, pasi Zvërneci u bë kërthiza e botës. Kërkoj të mos dënohen për një veprim që nuk e kam bërë. Beqaj nuk mund të akuzohen për vjedhje vetëm sepse kam qenë ministër. Tabaku, paratë e pista kanë helmuar ekonominë shqiptare, po shkatërrojnë shtresën e mesme, bujqësinë dhe fasonerinë. Leftermari që thirrje policisë së shtetit sot distancohuni nga çdo provokim dhe urdhër politik. Rama analizë me grupin e Partisë Socialiste, integrimin në Bashkimin Evropian dhe investimi në Zvërnec në fokus të diskutimit. Alarm për sigurinë ushqimore para bumit turistik, Ministri Salla nga Vlora, si kompromis me shëndetin e konsumatorëve. Procedime ndaj protestuesve Bardhi, policia po i përdor këto masë për të frikësuar qytetarët. Zvarritje e paraqitje për interes. Shtyhet seanca gjykatave administrative për padin qesharakët Veliajt. Velia qahet në gjykatë, Tirana po lëngon pa mua. 30.000 m2 tokë për 120 euro. Afera e dyshuar. Parkun fotovoltaik në Fier, Kalaja zbar skemën e kompanisë Fantaz. Faktet, Veliaj, $430.000 lobim kundër Spakut në drejtësisë. Hapet gara për aeroportin e Gjirokastrës, Rama nuk i kursen batutat me përfaqësuesit e kompanisë ajrore, nuk e falenderojmë se. Tiranë Toronto hapet zyrtarisht, Rama, Shqipëria po bëhet një nyje e rëndësishme fluturimeve ndërkombëtare. Tiranë Toronto bëhet realitet, Karakashi jemi më afër se kurrë fluturimeve direkte me Amerikën. Fluturimi i parë, Tiranë Toronto, Gonxha, 3.7 milion vizitorë në 5 muaj dhe rekord absolut në aeroportin e Rinasit. Në vim zhvillimet nga rajoni, ekspertët japin alarmin, inflacioni po varfëron qytetarët dhe po godet bizneset në Kosovë. Britania në alarm nga vala ekstreme të nxehtit, temperaturat pritet të ngjiten deri në 38 gradë Celsius.
Raportuesi për Kosovën në Parlamentin Evropian partive në Kosovë, sa më shpejt një koalicion të ketë qeveri funksionale. Praktikisja e votimeve në Kosovë, gjinali, qytetarët e kanë humbur shpresën se zgjedhjet sjellin zgjidhje. Refuzimi i gazit amerikan Zega, Kosova po rrezikon marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara me mospërfshirje. Tërmeti fort në Greqi, një asaj ishte magnituda. Çfarë pritet të ndodhë pas numërimit të votave në Kosovë? Bëhet përgatitur reformë të re për zgjerimin, pritet diskutim strategjik mbi integrimin dhe antarësimet e ardhshme. Dialog serioz pa kushte, Kërvalla kërkon të hiqet dorë nga mentaliteti bllokues në Kosovë. 101 deputetë rikthehen në Kuvendin e Kosovës, vetëm 9 emra të rinj me legjislaturën e re. Kurdit të sillemi në përputhje me vullnetin qytetar të shprehur në zgjedhje. Çfarë mund të humbë Kosova nëse nuk i bashkohet projekteve të gazit amerikan? Korakovic kërkon ndalimin e koncertit të Irina Kaleushës në Sarajevo. Kosova shënon ditën ndërkombëtare të shërbëtorëve civil. Kurdi merr pjesë në aktivitetin qendror. Analiza çfarë mund të humbë Kosova nëse nuk i bashkohet projekteve të gazit amerikan. Sekuestrohen 60 kg marijuanë Ferizaj, arrestohen 4 persona. Droni zbulon emigrantët në mes të detit grek. Shpëtohen 59 persona. Marrëveshja Libi-Turqi shqetëson Athinën, konsorciumi ndërkombëtar nis kërkimet për hidrokarbure në det. Vetëvendosja fiton zgjedhjet, sfida mbetet te zgjedhja e presidentit. Kosova sërish në ngërç, Kurdi fiton zgjedhjet për presidentin, kërkon marrëveshje politike. Video Rama njofton hyrjen në fazën përfundimtare të rrugës A, Prishtinën s'ka kush e ndal. Duhet ishin të barët, Rafuna kritikon vonesat e Kosovës për gazin amerikan. Donald Oloshi siguron mandat të ri në Kuvendin e Kosovës mbi 31.000 vota në zgjedhje. Sella Parlamenti Evropian e tha qartë provimet shtetërore duhet të jepen në gjuhën shqipe. Avokati Thaçi reagon speciales në çdo ankesë të akuzuarve u refuzua nga apeli. Nga raportet e pikat kufitare, udhëtarët ankohen për vonesa me sistemin IS në Europë. Në vijim lajmet nga bota. Kryeministri i Pakistanit vlerëson Iranin dhe Trumpin, të dy mund të luajnë rol kyç për paqen në lindjen e mesme. Tronditsen në Torino, nëna dhe vajza 13 vjeçe gjenden pa jetë në apartament, ja çfarë dyshohet të ketë ndodhur. Nga Lima në Lisbon 10 destinacionet që po mahnitin turistët me gastronominë e tyre. Sulm masiv Ukrainës në Krime, 4 viktima dhe 28 plagosur nga dronët. Trump kejstarme do t'jap dorëheqjen të hënën ka dështuar në emigracion dhe energji. Pra të laboratori kriminali i Europës alarmi për zgjerimin e grupeve shqiptare dhe nisma e re e Parlamentit Italian. Shëbada e Irani nisin bisedimet në Zvicër, Katari konfirmon takimin. Dita me gjatë e vitit, mira presin në monumentin e gurve të varur Stonehenge. Festa e varkave të dragojit, ndërthurje e traditës kulturore me turizmin. Kriza thellohet në Krime pas sulmeve ukrainase, bllokohen karburantët dhe ura strategjike. Presidenti Trump zbulon avionin e tij të ri, Air Force One, një shtëpi e bardhë fluturuese.
SBA Irani nisin bisedimet, negociata zhvillohen në Zvicër në ndërmjetësimin e Pakistanit. Sulme masive në Krime, 4 të vrarë dhe 28 plagosur nga dronët Ukrainas. Vance dhe Witkoff takohen me iranianët, ndërsa sulmet në Liban dhe kriza Hormuzit ndezin alarmin. Keir Starmer drejt dorëheqjes, presioni i madh brenda laburistëve për t'i hapur rrugë Andy Burnham. Irani dërgon ekipin e nivelit të lartë në Zvicër. Galibaf kryeson bisedimet me Shtetet e Bashkuara. Erdogan Turqia eksporton për herë të parë një anije luftarake në një vend antar të NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Media britanike, kryeministri Starmer bëhet gati t'i jap dorëheqjen ja ku shpritet të jetë pasardhës i tij. Jude Vance bëri në Zvicër bisedime direkte me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Iranin. Gjendet pa shenja jetën në Kroaci 8 vjeçari i zhdukur në lumin Drava. Diplomacia synon paqen Zvicra lehtëson bisedimet SBA Iran. Aksidenti frikshëm në Gjermani, përplasen trenat, ka shumë viktima. Debati Trump Meloni ndez rrjetin përplasja mbi popularitetin. Bashkëshortja e kryeministrit Pedro Sanchez del përpara gjykatës për korrupsion. Belgjika importon më shumë gaz rus se sa përpara luftës në Ukrainë. Bisedime SBA Iran Pakistani, takime në nivel teknik do të mbahen në Zvicër. Vale ekstreme të nxehtit në Europë, Franca drejt 40 gradë Celsius. Trump lufta Rusi-Ukrainë mundi ishte shpangur nëse Moska do të kishte mbetur në G8. Dita botërore e refugjatëve, UNHCR mobilizon të rinj për të qëndruar për krah të tyre. Irani kundërpërgjigje ndaj sulmeve të Izraelit në Liban mbi ngushticën e Hormuzit. Iraku synon të rikthejë prodhimin ditor të naftës në mbi 3 milion fuqi. Trump prezanton avioni luksoz të Katarit për flotën Air Force One. Pakte 11 viktima nga sulmet izraelite në Libanin jugor, pavarësisht armëpushimit. SBA ndalon financimin e programeve për HIV-in në Afrikën e Jugut. Kievi i kërkon Bielorusisë të ndalojë mbështetjen për sulmet ruse. Video tragjedinë Republikën Dominikane përfshihet nga flagët. Një resort luksoz ndron një turist italian. Pastron 100 milion euro për çdo vit mafien shqiptare. Shkatërrohet që liza kriminale drejtohej nga një grua. Dhe në fund, lajmet nga sporti. Belgjika nuk e thyen dot Iranin me 10 lojtarë dhe hyn në ndeshjen e dytë. Lamine Yamal
thyer rekordin e Mbappé në Kupën e Botës. Yusellari mund ta trajtojë Portugalin dhe të bëjë tifo për cilësia është në maj. Myrta kundër kritikëve të botërorit, po shohim një nga turnet më të bukur. Cilësia ka rënë, Liliana Liu analizon botërori, rritja e skuadrave po ndikonte loja dhe spektakli. Nga portokalliat e zeza, detaj pasakondora e botërorit, shtrepi zbulon arsyen Holandës, po i vjen momenti. Tuchel nuk fal gabimet, Anglia përgatitet me ritëm të lartë për Ghana. Është vendosëm më pranë sulmit, trajneri Japonis lavdëron Kamadën pas triumfi 4-0 ndaj Tunizis. Patrick Vieira bekon Olize, ai do të fitojë topin e artë. Marquez nuk ndalet, fiton në Bournemouth dhe dërgon sinjal të fortë për titullin. Jam marrë shpërthend ndaj kritikëve, nuk mund ta shpallni fituesin e botërorit pas një ndeshje. Anglia me rrymë lirisht, Tuchel jep lajme pozitive për Sakan dhe Rashford përpara sfidës me Ganën. Andervar sulmon Van Dijk, Klopp shpërtheon ndaj legjendës holandeze, nuk e marrë më seriozisht. Spanja Belgjikën kërkim fitores, Zaniolo në qendër merkatos, Udinese kërkon 15 milion euro për sulmues. Nuk shkojnë në SBA për këtë botëror, legjenda e Bayernit kritikon FIFA-n për komercializimin ekstrem. Luks në mes të botërorit, futbollistët e Afrikës së Jugut marrin bijuteri me vlerë mbi 40.000 euro. Sadibari paralajmëroi rivalet, Maroku synon fitore në çdo ndeshje të botërorit. Në kuadrat europianit do 21 fushat e shtëpisë së futbollit i nështrohen rehabilitimit. Georgina Rodriguez shkëlqen në kopertinën e Harper's Bazaar Spain, ndërsa mbështet Ronaldo në sfidat e botërorit. Këto ishin lajmet e zhvillimeve kryesore të orëve të fundit që i gjeni më të detajuara përmes oranews.tv. Një hapësirë e shkurtër publicitare, kthehemi pas pak, flasim drejt për drejt me ju, mos u largoni. Kthehemi në studio në pjesën e dytë të programit, të parën e komunikimit të drejt për drejt me ju, në 7:30 minuta për takimin e parë të kësaj jave hënë data 22 qershor 2026, koha televizive nga ky moment dhe deri në përfundim është për gjithë ju që doni të na bashkoheni dhe bëheni pjesë e programit përmes numrave të kontaktit, si zakonisht në ekranet tuaja. Në 068 60 54 639 dhe 068 99 00008 për në bashkuar dhe për takimin e sotëm. Më herë ju përcotëm lajmet dhe zhvillimet kryesore të orëve të fundit, si kundër bëjmë çdo ditë për të pse jo ndikuar në informimin tuaj që në orët e para të mëngjesit, por një pasqyrë të përgjithshme të asaj se çfarë ndodh në vend dhe jo vetëm përmes oranews.tv, faqe të cilën mund ta klikoni dhe aksesoni nga kudo që ju ndodheni për të përditësuar aty me çdo zhvillim kryesor të ditës dhe jo vetëm. Ju presim edhe në takimin e parë të kësaj jave, është e hënë data 22 qershor dhe një herë në 068 60 54 639 në 068 99 00008 për gjithë ju që dëshironi të na bashkoni të bëni pjesë e programit për ditën e sotme në të parin takim të kësaj jave me temperatura patjetër të larta, duhet thënë, dhe apeli për një kujdes të shtuar, sidomos në ato orët e pikut pa diskutim. Mirëmëngjes, telefonata e parë për sot. Alo. Po. Urdhëro. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Përshëndetje nga Lushnja. Përshëndetje Lushnja. Ju uroj një javë të mbarë, Klodi. Faleminderit. Jeni shumë gazetari mirë. Edhe i them rrugë të mbarë motës time familjarisht, shtani për përcjell. Kujt? Jemi të gjithë nga dorë që i kemi. Kujt i urove rrugë të mbarë? Motrës time familjarisht. Motrës, pas se Se po mi kanë tani, edhe të gjithë njerëzve tanë ku dorë që i kemi. Ku jeton motra? Në Gjermani, jeton në Venecia. Okej. Po ikën sot, ë? Po i kanë tani. Je mërzitur? Ja, përse të një po kënaqa 3 ditë. Ha? U mërzita pak, po kënaqa 3 ditë. Po kështu shkon ajo, kompensohet. Po. Mirë shumë. Edhe kështu, Klodi. Po të shne në Lushnjë ti dhe nuk po shkon në plazh në këtë kohë? Po do vemi, Klodi, do vemi nesër. Okej.
Edhe si sot Klodi 6 vite, na ka i babai, sot i bëjmë 90 vjetorin. Edhe kujtojmë gjithmonë. E kujtofshi nga hera. E kishim baba të mirë, e kishim besimtar hoq. Ashtu, ha? Shumë faleminderit, Klodi, ti je mirë. Edhe ti. Faleminderit shumë për telefonatën, ditë dhe javë të mbarë. Okej, e kemi nisur kështu sot në komunikim të drejt për drejt me ju. Ju presim në 068 60 54 639 dhe 068 99 00 Besoj u kujtoj një telefonat e gjatë për para disa ditësh, pra javën e kaluar, dhe është e njëjta përgjigje. Unë nuk dua ta them live dhe publikisht, por doja them edhe në telefon zotërisë që kishte pretendime për probleme me sigurime shoqërore. Emrin po patjetër që doja them, sepse besoj që është duke na dëgjuar në këto momente, pra më fjalë për Xheva Iqazimi, mua më ka ardhur dhe dokumenti për kadës, për atë që i nderuar i tha që nuk ekzistonte, kështu që shikoni, janë procedurë, për shembull, në rast se ka një problem të caktuar kudo në çfarëdo lloj institucioni, nëse ju thuhet për ndonjë dokument, procedurë, vërtetim për një fakt të pretenduar apo gjithçka tjetër, po është e mira që ti përgjigjen institucionit dhe të prisni përgjigjen e institucionit. Kjo vlen në çdo rast, sepse jo vetëm në rastin e zotërisë, është kështu si kundër mu tha edhe më herët nga ana e drejtorisë rajonale të sigurimeve shoqërore Durrës, por kjo materializohet pastaj edhe me dokumentin që vërteton se është ashtu. Pra nuk ja u kërkojnë kohë institucionet dokumentet. Mund të ketë vonesa për procedura të tjera pa diskutim, por kjo nuk do të thotë që dokumentet që ju kërkohen janë të pa baza dhe nuk vlejnë për rastin konkret. Mora këtë sepse doja që t'i ktheja përgjigje, por mund kemi edhe shumë raste të tjera të cilat shikohen si me dyshim, po themi kështu, në institucionin edhe të kadastrës, po ashtu në drejtori që njerëzit thonë, po pse duhet ta çojmë këtë dokument? Po patjetër që duhet, sepse është pjesë e procedurës. Megjithatë, rasti po rishikohet, do hapet dosja e plotë e zotërisë në Durrës dhe sigurisht do të marrë përgjigje të saktë dhe shtëruese për problemin e pretenduar. Më shumë e kisha te mohimi i asaj, jo te rishikimi që patjetër do të ndodhë. Madje falënderime. Mirë, se folëm shumë në 068 60 54 639 068 99 00 janë numrat e telefonit me cilëve bëni pjesë e emisionit. Mirëmëngjesi. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Alo. Uleni zërin televizorit, zotëri, dhe flasi. Alo. Urdhro. Uleni zërin televizorit, zotëri. Do të thash me Aldon. Nuk jam Aldo, po ul zërin televizorit. E ule, mbylla fara. Ule. Aldo. Jam Klodi, o zotëri. Më fal. Jebi, s'ka gjë. Dgjoj. Unë jam i pensionist dhe jam në Berati. Po? Dhe kam të gjithë shokët e mi traktoristë, se kam qenë traktorist, në Berat morën një bonus. Po? 50.000, 60.000, 80.000, me fjalë, me këtë mjetë vita flasë unë po, tani e ju e kuptore vjetë. Po çfarë bonusi? Dhe unë dua kështu, vaj që kërkova, më thanë që ti nuk përfiton, e merë në Durrës, se unë kam marrë në Durrës në 98-ën. Dhe mos influencon kjo që që pensionit vaj të pyet se kam marrë njërë më përpara. Po çfarë bonusi ishte ky që morën shokët e tu? Urdhro? Çfarë bonusi ishte ky që morën shokët e tu? Si traktorista u dhan lek të u dhan lek, morën lek, praktikisht. Kurse pyesu tek vajtën Berat më tha që e ke te pensionet e tua në Durrës, tha. Pyesu jo, tha, shoqja, këtu nuk ardhja, po të ta kaksadan, tha. Shiko pyet andej dhe më thej, radhën e pa më thej që e ke pensionin rural apo urban. Unë këtu e shkruar urban, po unë jam në Berat, unë në 98 kam marrë në Durrës. Në 19 jam shkruar në 94. Juve keni përshtesën që u bën janar apo jo? Urdhë? Ti e ke përshtesën që u bën janar?
Jo. Jo, kjo është shteti në shteti, pa them, ata që dhanë ata që bonus për traktoristat plas. Kur, në cilin vit? Vjet në 90, mos gaboj në 94, mos gaboj, 95, 94. Jo, E kam kërkuar. Kur është marrë kjo shtesa? Kur është marrë kjo shtesa, po them? Në 94 më duke se është marrë Aldo. Pra pa Aldo më thotë. Në më thënë ti më gatrove emrin për 1 minutë mua dhe tani thua 94. Më falë, pe jemin edhe arrojmë, më falë, të më falë. Si e keni emrin? Si e ke emrin? Myrtezan Kostreni. Po pra, po pse nga Berati tani në Durrës apo atje ke punuar? Ka marrë në Durrës në 98-ën. Apo në Durrës e ke pastaj aplikimin? Po dio Durrës thotë nuk kam nga kjo gjë, nuk kam. Çfarë nuk kam nga kjo gjë? Nuk e ka këtë bonus se ndoshta se në radhën e parë më thënë e ke rural apo urban. Po pra se herën e parë faktikisht pensioni këtu e marr urban. S'ka lidhje, nëse të kam pyetur rural apo urban, kam pyetur për bonusin e janarit, se s'ma ke sqaruar si duhet prandaj. Ti në Durrës e merr pensionin? Në Durrës. Si e kishe emrin edhe një herë? Myrtezan Kostreni. Myrtezan Kostreni. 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 E pra Kostreni. Po. Po babai. Po. Babai. Hasan. Po mirë, drejtoria ta ka kthyer përgjigjen me shkrim apo si? Jo, e pyeta ti në hapi kompjuterin e tha, këtu tha nuk merr tha e ke në Durrës tha. Ku e shkoj merr atje ku merr pensionin tha mua. Berati. Sa vite punë ke bërë si traktorist? Unë kam bërë mos të gaboj kamionin 67-ën, fillim të 67-ës, derisa përfundoj në 4-ën. Në 3-ën, ku përfundoj smetaja. Maksimumi nesër do kesh përgjigje, dakord? Po? Nesër maksimumi do kesh përgjigje. Mirë, në rregull. Në këto orë të marr përsin telefon apo jo? Sa e ke pensionit? Sa paguash në vlerë, po themi? Tani me këto shtesë, fillimisht më ka dali 1.000 lekë, si ta them ose 100.000 lekë. Sa e ke tani pensionin? Tani shkon 250, afërsisht do pak, po. Dakor, rreth 25.000 lekë. Mirë, falenderoj shumë. Po 25.000 sa kështu se flasim kështu neve. Jo për dakor, s'po them gjë, në rregull je në të dyja rastet, kështu që është okay. Në rregull. A nesër? Urdhë? Të marrë nesër në telefon apo jo? A nuk të ndryshon më, okej. Jo, merdi tani përgjigja, nuk të ndryshon më pensionin. Nuk ndryshon më, jo, ky bonus i them, po për pensionin, nuk flas për pensionin, më ndryshoj, po pyet vetëm për bonusin, që mund të gjithë shokët e mi, si mekanizator. Ja, për këtë do pres tani. Për këtë të bonusit do pres tani se nuk e kam iden kur është marrë ky bonus. Mirë, fal. Jo, unë se kam kërkuar shumë nuk kam kapur se ngatrojnë numra, janë 2 numra këtu dhe unë nuk i kam ngatrojnë numrat që vërtet. Mos u shqetëso fare se do kujdesemi ne, dakord? Shumë dakord. Përshëndetje, faleminderit. Telefonata shpejt se e zgjatëm shumë. Alo. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje. Si e kalot? Faleminderit, si jeni ju? Gëzojmë që ti je mirë, më shëndet. Edhe një nga gazetarët për disa problemi që kam ashtu unë, a je zë jo të ka vajtë në vend. Ashtu, ha? Po. Janë zgjidhur problemet? Janë zgjidhur problem, po një problem ka ngelur akoma, nuk e di ato. Po do ta zgjidhim edhe atë, pse jo? Je shumë i nderuar, respektuar. Më thuaj. Kisha një problem. Aha. Unë kam shtëpit, i kam këtu, jam në fshat, edhe kisha dhomë kuzhinë. U largova nga ajo dhomë kuzhinë, mora një hyrje këtu dhe mora sa hatin që kisha atje, e prua këto shtëpit që bleva. Atjeve hyri djali, edhe djali hapi kontratën e tim me vete. Okej. Po tani ajo vjen akoma në emrin tim. Fatura. Kam vite gati 10-12 vjet që vjen në emrin tim fatura. Tani nëse do më ndihmosh në këtë drejtim, do të falenderoj shumë nga zemra. Atëherë, domethënë, shtëpia është në emrin tënd apo jo? Po, shtëpia në emrin tim është. Po kontrata pse doli në emrin e djalit? Po doli se djali u fut aty u martua edhe Po ndroje. Edhe vajtosheja bëj kontratën aty. Dakor, e kuptova. Po kur shkon për ta ndryshuar dosheja, pse nuk ta ndryshojnë? Po nuk jo duhet të ketë pasuri, do të ketë këtë, duhet nuk çaj justifikime me xhirin. Çfarë justifikime është? Do të çosh certifikatën e pronësisë që ke në emrin tënd? Po.
Edhe do e kalosh kontratën në emrin tënd poshtë. Këtë që ose do më ndihmo shtirin në. Po jo, më trego pak se mos ka ndonjë problem tjetër, se nëse është vetëm kaq, kjo nuk kam shtëpit janë në emrin tim në fakt. Po pra, sepse për të bërë kontratën e energjisë elektrike në emër të atij që ka banesën, po, mjafton certifikata e pronësisë që e dërgonte një nga këto pikat e pagesave të OSHS dhe kalon kontratën në emrin tënd. Prandaj po them që ke shkuar atje, ke bërë këtë dhe nëse të kanë përcjell ne pyesim, por nëse nuk e ke bërë këtë boje se kështu funksionon, prandaj po them. Po, jo, kam vajtë bilezë vajtë edhe para 2 jave se po më vinin faturat shumë rëndë. Po, çfarë do tha? Po më vinin nga 45 lart, aty nuk jeton njëri në fakt. Se është çuni është i larguar. Po ju jetoni aty? Unë këtu jetoj, po nuk jetoj ato shtëpi. Unë jetoj këto shtëpi që kam blerë në kohët. Po, dhe kur shkove çfarë do thamë për ndërimin e? Edhe më thanë që duhet të bësh një kërkesë. Kërkesa unë ja bëra aty, po duhet të ketë prosi çuni. Po si e çuni tash nuk ka shtëpi. Si duhet të ketë prosi çuni? Ç'lidhje ka kjo? Se di këtë përgjigje më japi moda këto ditë tash. Ku jetoni dhe njerë, ku ndodhet banesa? Në Kozare. Çuditshme. Një moment. Mos u largo, a? Jo. Një numër telefoni. 068 56 56 97 199. 199, a? Po. Sa vite ke me këtë? Kam mbi 12 vjetë, Lodi. E se diçka mund të ketë aty që nuk thuhet a nuk dihet, por gjithsesi do ta shohim, dakor? Ju faleminderit. Përshëndes, faleminderit edhe ty për telefonat. Të nderoj shumë me zemra. Gjithë të mirat. Shkojmë me tjetër. Alo, përshëndetje. Lodi. Urdhëroni. Mëngjes. Mirëmëngjes. Desha të pyes diçka. Kam makinën në vitim. Edhe shkoj duhet për gjoba, do të kaloj specia, po edhe e nalt çonin policia dhe gjobën e vendimit tim. Pse më vendimit e vendin me atë kush se ka patentën ai. Edhe një herë, si të dali? Gjoba të vinë emri tim. Po në emrin e kujt vjen? Në emri tim, sa makinë për djali. Një sekond tani se s'po të kuptoj. Ke makinë? Makinë. Ke marrë gjob? Po. Ka ardhur në emrin tënd. Gjoba të vinë emri tim. Po pse në emër të kujt vjen? Kur e merr djali, kur e merr policia, pse vjen emri atij gjoba po ha emrin tim. A ti thua të vinë emër të shoferit që bën shkeljen? Po. Po në autostradë si duket kush është shofer apo? Po e ka policia te vetë ton. Sa ke kalu 10 kilometra. E dashur edhe një herë. Je në rrugë në autostradë ose në rrugë që nësi ka autostradë apo rrugë interurbane si janë përcaktuar ato. Kalon me shpejtësi dhe të kapë radari. Ku të njeh radari se kush është si fytyrë? Tu je dokumentuar, po kur e lu policia, kom qenë vetë me ton. Po. Kom qenë vetë me ton të hi për blor. E na re policia bile një kthej se nuk lejo të vë, por s'ka problem ai punë, ajo. Po, gjoba është në emër të atij, po identifikimi i targës dhe i mjetit është i atij që konstatohet me shkelje. Gjobitet personi që ka patentën. Po, jo, ai duhet gjobën e kishte vënë në emrin. Po, nuk e ka vënë në ndalime, ka vënë në lëvizje. Po jo ndalim që ajo. Po jo më nderuar se nuk është s'funksionon kështu. Kur je në ndalim dhe ke patentën përpara, po, me emrin Klodi Karaj, nuk mund t'ia vendosësh emrin tjetër që ka makinën. Gjoba, nëse konstatohet nga patrulla në ndalim, vendoset në emër të shkelësit. Kjo, kom qenë në Gramsh, kom qenë vetë me djalin prezent. Edhe këtu e kom këtu faturën. Po. Edhe unë, ku hapa Kalbenja, si e këndoj shpesh, të dalë gjoba, edhe shku e pagova, edhe po kom qenë vetë, pëse ma ka vune, se ka vune me djelë, pa e vune me tim. Ore, në Albania të vjen ty, sepse shkruhet edhe targa e mjetit. Nëse do ishte një tjetër, do e paguante ai, ose do t'jepte ty lekët. Se mjeti joti është, më kupton?
Po, shumë të po pse policia kur e na love, kur na lu personin. Po pra, po i ke të dyja dhe emrin e atij që ka bërë shkeljen dhe mjetin e personit që e ka. Sa ka vuaj po shkeljen i kam këtu këtë letra. Ma dërgo se jam kurioz ta shoh vërtet. Po ku të që ke ku të mundesh, ma dërgo. Dakor? Ke numër ta që ke WhatsApp? Po, aty ma çot ai numër. Po, këtë shumë kanë bërë shumë. Të lutem, faleminderit ty për telefonatën, edhe pse në fakt nuk ndryshon asgjë ajo, por gjithsesi. Mirëmëngjes telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Se kalova. O Klodi, nuk e di se çfarë po bëhet me këto lekët e qerave në Durrës o vlla ngelëm, po na nxjerr pronari për jashtë. U bëm një vit pa i marr lekët. Unë nga ajo fondi 5, domethënë 5% që është ajo, që marrin bonus në qerat. E di dashur. Kemi shkuar atje, tash unë dhe jam ka dhënë afat ky pronar i shtëpisë. Do dalim për jashtë, unë jam ke një banesë që kurator meti aty, ke lagje numër 3. Ajo nuk është për të jetu mrena, kemi frikë me shku atje o Klodi, për zotin e madh. Me shku kja banesë, ajo është rrezik shembje, nuk di çfarë të bëj. E di dashur, sa i përket pyetjes në fillim nuk ka si lloj lajmi deri tani. Ne kemi shku, na kanë thënë këtë javë, shkum në radhë. E di, unë jam lodhur me këtë përgjigje këtë javë, këtë vit pas 2 muajsh, pas 3 muajsh. Na gënjen për zotin dhe. Do të është viti i 7 sa i bie. U bëm një vit pa marr për zotin e madh ngelëm, po rrim mes rrugëve të shi. Nuk duan me ditë këto pronara të vlla. Po bravo. Pagoj qerantët dhe pas shotat dini për jashtë thot. Zim çfarë të bëjmë këto, papim i pension. Unë marrë ke kjo fondi veçantë që është me 6%, u bot 2 muaj, që muaj në prill, maj, qershor, nuk i kemi marrë lekët. S'ke faj, ha? Për zotin e madh, as lek për ilaçe jo. As shtëpi me fut kokën, s'di ku të sputem. Me shku ke shtëpia vjetër aty çka, vjen jashtë, futet mrena, se është që kurator meti o Klod. S'ke faj. S'ke faj, da, vedi kemi pyetur, thash, është, më thonë, njëta përgjigje siç ju jepet juve, na jepet edhe ne. Na gënjen më Klod, po di unë shkata. Zotë bofë. Përshëndetje dashur, faleminderit Zbora, ndonjë gjë për faleminderit. Faleminderit juve që morët, shkoj me tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhroni. Jam një pensionist në Fieri. Aha. Dhe dëgjova që do japi një bonus strategjik do hapa qeveria për pensionistët në onë qershorën korrik. Ata në gjëra e re, që ne ata presim. Kë? I rritjem. Shiko. Tjetër sfitoj me, rritje pensioni fitoj. Shiko, ka një deklaratë ministri që u tha se do të ketë indeksim më herës se sa muajt e vjeshtës, pra më herës se sa shtatori, po themi, por ende nuk dihet se kur, nuk mund ta them këtë se për sa kohë nuk e di. Nuk e kanë caktuar. Jo, nuk e kanë caktuar. Domethënë, u tha që do të bëhet më përpara shtatorit, por se kur tani brenda qershorit. Korrika në gusht nuk e di. Qershor kësaj do ta bëjmë apo? E pra. Deri tani te kjo deklaratë jemi, nuk ka informacion më shumë. Shumë të faleminderit, Në momentin që do të bëhet publike, me patjetër që do t'jau përcjellin. Respekte për ty si Klodi edhe për televizion. Shumë faleminderit. Një ditë dhe javë të mbarë për juve. Telefonata, mirëmëngjes. Alo? Mëngjes. Mirëmëngjes. Lodë si e? Mirë si jeni ju. Jam interesu, këtu është bo kjo unaze madhe. Edhe në një pjesë tu kemi shtëpiat në kanë lënë pa mbrojtëse të rrugës. Pse? Për zhurmat. Po, nga ato e kam parasysh. Po është shumë problem, domethënë se jemi hapur rrugës edhe plura dhe zhurma shumë dhaja. Nëse vetë ajo eliminohet paktën 30-40% eliminohet. Ku në cilën ku duhet mund të ku ure gjeros zitën kur ikën nga Tufina. Kur ngjitesh për lart nga fresku as 100 metra nuk është ajo hapësira. Mund ta çoj dhe me foto në Instara. Nëse do mundet do ishte më mirë. Po, ti bëj një foto dhe ta çoj me foto nesër në këtë numër, Mi dërgoj që në mënyrë që ta shohim më konkretisht për ta përcjellë. Okej. Dakor? Faleminderit. Faleminderit ty për telefonatën.
ditë dhe javë të mbarë. Dhe për juve, jemi në fundin e pjesës 2 të emisionit, parës komunikimit me ju, si zakonisht 068 60 54 639 dhe 068 99 00008 dhe përpara se të kalojmë telefonat tjetër, nëse do kemi kohë për këtë pjesë të dytë, flasim pak për pensionet private, ato të cilat janë zgjidhja ideale, janë e tashmja dhe sidomos e ardhmja në afatgjat. Shikoni, është mënyra më e mirë për të kursyer parat tuaja, por mbi gjitha për t'ju gjetur vendin e sigurt parave tuaja. Aq sa do keni për t'ju përgjigjur gjithë atyre që thonë po ne që nuk kemi. Po një arsye më shumë, edhe ata që nuk kanë mjaftueshëm në kuptimin që s'kan në sasi, mos prisni që edhe në të ardhmen do thoni s'kemi. Investoni sot me pak të ardhurat tuaja në fondin Sigal për pensione private, të cilat janë të domosdoshme sidomos në një sistem si Shqipëria. Unë besoj që në vitet e ardhshme do të ketë një rregullim më të mirë, jo për sa i përket asaj se si funksionon te vetë kompania, por po them në zinxhirin e të gjitha institucioneve për ta bërë paksa më të prekshëm edhe më konkret çështjen e pensioneve private. Administrata duhet të jetë e siguruar patjetër në pensione private. Punëdhënësit dhe punëmarrësit duhet bashkëpunojnë me njëri tjetrin për t'u siguruar në mënyrë private. Sepse, shikoni, përfitimi sado në përqindje të vogël që të jetë kontributi në sigurimet private në fondin Sigal, është shumë më i lartë për efekt pensioni edhe se sa sigurime shoqërore në shtet që ne paguajmë sot. Ndaj, me një lëvizje ose me një veprim të zgjuar sot, ne të përfitojmë në mënyrë të drejtë për drejtë nesër dhe nuk e lëmë në errësirë totale të ardhmen tonë financiare. Në një kohë kur do duhet më shumë të pushojmë se sa të punojmë për shkaqe që dihen tashmë, dhe idealja është kompania Sigal. Me një eksperiencë mbi 20 vjeçare në tregun e sigurimeve, është lider në këtë treg, po ashtu me mbi 40 milion euro asete të menaxhuara për sa i përket individëve, kompanive, korporatave të ndryshme, dhe vazhdon të jetë lider edhe sot me një kthim vjetor për të gjithë ata të cilët kanë qëndruar besnik gjatë gjithë këtyre viteve, për rreth 4.6% në vit. Hap sot një llogari e pensioni privat, përfito patjetër që në mënyrë të drejtë për drejtë mbi paratë që ti kursen dhe investon, por edhe në fusha të tjera, sikundër janë deri në 50% ulje të çmimeve në spitale në rast se do keni nevojë të çmimit të sigurimit detyrueshëm të automjeteve dhe një gamë gjerë përfitimesh që përfshihet vetëm në një kartë të vetme që vërteton se ti je pjesë e fondit privat. Paratë janë të tuat, janë të mbrojtura me ligj. Pra nuk është një letër që ti thjesht bie dakord dhe kaq, por janë të mbrojtura dhe të garantuara nga ligji. Nuk humbasin kurrë, janë të trashëgueshme, ti i përdor si dhe kur të duash, pa asnjë lloj penaliteti. Ndaj telefononi në numrin e më poshtëm dhe vizitoni rrjetet sociale të fondit Sigal për të parë dhe aty video ilustruese të cilat lidhen pikërisht me pyetjet që ju keni për shtyllën e dytë pensioneve. Kthehemi pas një hapësire të shkurtër publicitare, mos u largoni. Jemi në studio në pjesën e tretë të programit ora 8 fix, vijon komunikimi i drejt për drejt me ju në 068 60 54 639 dhe 068 99 00008 për gjithë që donit në bashkoheni në vijim të këtij bashkëbisedimi të drejt për drejt të ditës sotme. E hënë data 22 qershor në të parin takim për këtë javë deri në orën 8:50 minuta që ndrojmë së bashku edhe për sot si zakonisht nga hëna në të premte prej orës 7 deri në orën 9. Nuk e dim, mende sepse pas telefonatës së zotërisë pak më herët për sa i përket çështjes së indeksimeve, na ka shkruar shumë personë, por nuk dihet. Shikoni, nuk është se të ndryshojë ndonjë gjë, në kuptimin e afatit. Okej, e kuptoj atë sensacionin që ka dhe atë dëshirën apo gëzimin për të parë se sa do të jetë indeksimi, por që besoj në ato nivele që ka qenë edhe në të kaluar, duke u bazuar te inflacioni. Por megjithatë ju e dini që ne kujdesemi për ta thënë disa herë, një vetëm në momentin kur do të dalë si detaj, por edhe gjatë ditëve të ardhshme pastaj për t'ja u përcjellë informacionin deri tek ju. Por besoj në fund të legjislaturës, sepse kjo duhet kaloj edhe me vendim. Në fakt besoj në fund të kësaj legjislature parlamentare që mund të jetë diku nga muaji korrik, nuk e dim fiks, por besoj që në muajin korrik do të jetë përcaktues për sa i përket asaj se çfarë edhe ju me të drejtë prisni për të kuptuar, dhe besoj më shumë është nga kurioziteti se sa nga i përfitimi
i drejt për drejt. Gjithsesi ka koder atëherë, në momentin sepse janë disa detaje dhe elementë që bëhen viral, po themi, për nga kategoria që prek. Pra duke qenë se pensionet prekin një kategori gjatë të lartë njerëzish, patjetër që informacioni përcillet dhe bëhet më viral, qoftë në median vizive dhe të shkruar, por në çdo platformë tjetër, ndaj mos u shqetësoni sepse informacioni do të vi tek ju si kundër ka ardhur edhe në të kaluarën për këtë dhe jo vetëm. Kështu që rini të qetë për këtë, sepse pa diskutim që do të kujdesemi për t'ja u dhënë që në momentin e parë kur do të publikohet vendimi për indeksimin e pensioneve, që thash jemi ende te deklarata e pjesës së përpara muajve të vjeshtës. Nëse më herët ishte përcaktuar ose të paktën lënë të kuptoj apo thon kështu si nënzë që do të bëhe nga tetori, pra nga muaji i dytë i vjeshtës, këtë herë është marrë vendimi ose është thënë të paktën, për mos thënë është marrë vendimi, që të bëhet më herët për arsye që janë thënë edhe nga ana e ministrit të linjës për çështjet e pensioneve dhe jo vetëm. Kështu që mos u shqetësoni, ky është elbijës kësaj. Në 83 minuta kemi telefonat. Okej, presim pak çaste në 068 99 00008 068 60 54 639 në fillim të kësaj pjese të tretë të programit, ora 84 minuta. Prej orës 7:30 jemi komunikim së bashku, ndërsa më herët unë përpoqem që t'ju jepnim një pasqyrë të përgjithshme të asaj se çfarë ka ndodhur në vend dhe jo vetëm përmes oranews.tv, faqes sonë të webit, të cilën mund të aksesoni nga kudo që ndodheni për të parë aty lajmin e fundit, zhvillimet, ngjarjet kryesore të ditës dhe jo vetëm në kohë reale, sikundër edhe edicionet informative, programet tona patjetër dhe gjithçka ndodh në kohë reale. Mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Dua të Klodi, mirëmëngjes. Ule zërin televizorit. Dhe të uroj shëndet. Faleminderit. Zonjë, ule zërin e televizorit, s'ka gjë. Si të doni, vetëm uleni. Ule zonjë, të lutem. Ja, ula. Kam paguar për djalin 13 vjet kontribute. Po hallin e kam këtu. Djali im ka lindur në 26 maj të 78-ës. Po? Dhe kur ja kam filluar kontributet, më dëgjoshik me vëmendje, quni im ka qenë 16 vjeç. Po? Ai është në 16 vjeç për këtë lloj datlindje. Po ku ka punuar 16 vjeç? Ai mbaroi klasën e 8, neve jemi nga fshati dhe kishim tokë dhe unë i pagova si bujk. Po. Ke paguar që në moshën 16 vjeç si bujk? Po, 16 vjeç. Çuni im ka datlindje në 78-a. Po pra. Po të shnen atë moshë si bujk? Po hendit nga 1/7/94 deri në 31/12/2007. Se kuptova. Do më thënë, në moshën 6, kur ja ke bërë pagesën? Sa ishte kur ja bërë pagesën? Ja ke bërë më vonë apo jo? Ja kam bërë pak më vonë, edhe numri e regjistrit themeltar. Okej, po çfarë të thonë? Çfarë të thonë tani? Këtu te shtëpia është 1746. Numri i regjistrit. E kuptova, po çfarë ju thon tani për këtë? Ku qëndron problemi? Jo, unë kam po të pyes që janë të vlefshme këto që lloj datlindje. Nuk e di për moshën, po pra, sapo pyeta tani, dërgova një mesazh, besoj për pak sekonda do të na vi si përgjigje. Se nuk e di, është e parë që dëgjoj që është paguar kontribut 16 vjeç djalit. 16 vjeç. Shiko, do më ndjekësh për pak në televizor, për pak minuta, do të ta them, dakor? Mirë, të vdes nëna për të shikojnë, të pres nëna, të pres. Mirë. Dakor. Dakor. Sepse nuk e, do më thënë, si mosh, patjetër që njihet nëse është bërë punë, pra, nëse ke punuar, ose ka punuar, që si ka kush është. Ai, ne kishim tokë dhe unë si bujk e kuptonti, se nuk vazhdoi shkollë, mbaroi klasën e 8 ai dhe nuk vazhdoi shkollën. Dakor, zgjedhja vet. Kupton.
Edhe ka qenë çuni 16 vjeç, që ka datëlindje 26/5/78. Dhe sa vite ke paguar për? Unë pagova 13 vjet. Edhe numri i regjistrit të çunit është S'ka problem. 1746. Ku banoni? Ose djali, ku banon? Djali tash është i shtetit, po unë banoj në fshat. Rrethit Do të Fieri. thënë, ju nuk është se keni pasur probleme dhe se keni pyetur ndonjëherë të sigurt. Jo, fare. Çfarë Po moshe ka? unë pyes ke, çuni ka Jo, qenë mirë, 16 vjeç, vlej këto për më vonë. E kuptova. Thash, nuk mund të them tani direkt për mënyrën se si e ke bërë pagesë, pra për kontributin leftar, për punë po, por gjithsesi vetëm pak më dëgjoj nga televizori se për pak minuta do ta keshim përgjigje. Dakor? Mirë. Të përshëndes shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit Edhe juve unë për përshëndes. telefonatën. Gjithë të mirat, një javë të mbar. Ka ndodhur shumë gabim, domethënë me mënyrën se si janë bërë pagesat dikur, kjo jo për fajin e qytetarëve. Dhe nuk ka pasur një lloj informacioni nga natyra se kush t'ia u përcillte, për shembull për një pagesë caktuar që nga përfaqësues të institucionit, po themi vite më parë, mund t'ju thojë fare mirë se besoj që ata informacionin e kanë pasur edhe më herët që nuk duhet paguar kështu sepse po paguhet gabim. Pra një ndër problemet dhe rastet më klasike të këtij ngërçi është që njerëzit kanë paguar si fermera, ku diun, si punonjës në zona rurale dhe ndërkohë banimin e kanë pasur në qytet, por kjo nuk vlen. Kështu që janë penalizuar jo vetëm mos njohjen e viteve, por po ashtu edhe në mos kthimin e atyre lekëve që kanë paguar dikur. Okej, mirëmëngjesi. Alo. Urdhëro. Shëndetje. Shëndetje. Jemi një zonë Peqinit, fshat Peqinit. Urdhoni. Kemi me Klodin flas? Po, Klodja. Jo, po të televizor s'po flas me Klodin. E po bën komente të tjera. Po, mos e dëgjoj televizorin, dëgjoj çfarë po themi ne të dy tani. Ja. Ka lëna e rruga e Kodorit 8 na kanë dhënë probleme me ato hartat e tokës, ato tapija çfarë kërkojnë ata. Për të na shumë. Po si konkretisht, çfarë problemesh? Na kërkuan ato, ne kemi vetëm të certifikat pronësie, kemi vetëm atë komisioni i fshatit. Se s'na pajisën me certifikata, kur u kujtum neve ato i nëllës, na e bëjnë më. S'keni certifikat pronësie, ha? I qënë ka rëshyja, që u dhe rëshyja ka firma privat, s'na e përnon do me hartë originale, do me tapi originale. Është problema jo nëse nuk e kemi certifikat pronësie, nderuar. Mirë, neve se kemi fajnë shtetin. Po çfarë ju kanë thënë nga ana e përfaqësuesve të institucioneve? Ju kanë përjashtuar nga kompensimi apo jo? Po, sot a merrna 3 muaj nëse ju nuk aplikoni, përjashtohet. Nëse nuk aplikoni? Po. Aplikoni? Po aplikojnë, po s'pata hartën origjinale nuk të aprovojnë ato. A, mungon harta origjinale? Në vëm ke kadastra hot në spërnojmë, jo s'kemi jemi duke punë tani për tani. Në kam shqef të patëm këtu Peqin, në qumë në Elbasan tani në kanë bërë lëmë shëtë jo s'marë në veshtë. Nuk ekzistojnë harta, thot kadastra? Urna? Nuk ekzistojnë harta, thot kadastra? Jo, një harta një, originale, veç ke kadastra të thonë, jo neve s'kemi duke punu tani për tani, jo për në kërë Albania aplikim. Po pra nuk ju kanë këthyre një përgjigje refuzuse, po themi? Që përgjigje me gojë kështë të kote, sa të lagojnë që i për të njës nuk punajnë të... Ku ndodhen pronat janë të gjitha në blokë që kanë këtë problem? Po të hush kërë 7% në fshatit. Ku ndodhen këto prona që të pyesun kadastër? Grypshi Maf, komuna... Më falë, edhe njerë, si? Ura? Nuk e dëgjova, edhe njerë? Fshati Grypshi Maf. Grypsh? Grypshi Maf. A, Grypsh. Komuna Pajov, aja administrator që që vada Pajov, rreth i Peqin. Po, Pajov është. Për sa kosh, sa ka disa muaj që ka nisur punimet atë, apo jo? Apo që vjetë? Kanë 2 vjetë që kanë nisur në këtë, për neve asi pengu unë fare, asi bon probleme. Sa si përfaqe ke kod kështu për kuriozitet? Po,
për kryezitet ata mund të kenë marrë 800 sa më, edhe ka shkojt 520 metra, si pas tjetër. Nëse edhe 1 metër tjetër ajo është tjetër gjë. Po nuk ajo pranë që më dhash, unë kam në mes ligjit 7500 praktikisht. Kuptova. Aplikimin e ke bërë? Jo, fshati ka marrë me 7500, nuk ka marrë me tokë babe, tokë nane që ka pas. E kuptova. Do përpiqemi të marrim informacion të saktë mbi procedurën se çfarë ndodh aty dhe jo përcjellim ditë të ardhshme. Dakor? Faleminderit. Përshëndes, faleminderit dhe ju për telefonatën. Bukur, në 068 99 00 008, 068 60 54 69, ndërkohë për t'ju përgjigjur zonjës pak më herët që tha se ka paguar kontribut si bujk për djalin 16 vjeç, më bëjnë me dije që po, njihet kontributi i tillë nga mosha 16 vjeç, madje atëherë fillon dhe po themi kështu ligjërisht për tu paguar, kështu që rije qet, sepse të llogaritet dhe të njihet për efekt pensioni ajo që ke paguar, besoj që pagesa duhet jetë bërë dhe duhet jetë bërë sakt, sa kohë nuk më pyeti zonja për ndonjë problematik tjetër të kësaj natyre, por përgjigjja është që po, nga mosha 16 vjeç njihet ligjërisht si kontribut, si bujk, si fermer, si do doni. Mjafton pra që thash edhe më herët, janë bërë gabime në të kaluarën për të cilat njerëzit janë penalizuar, madje edhe kur kanë kaluar moshën e kanë marrë të mirëqenë që e kanë bërë këtë pagesë do t'ju njihet dhe më pas është bërë dhe është zbuluar që nuk është ashtu. Okej, telefonata mirëmëngjesi. Shëndet dhe faleminderit shumë. Përshëndetje. Të uroj shëndet dhe faleminderit shumë që më sqarove për këtë, për djalin. Asgjë. Dhe mbretërosh, rosh dhe mbretërosh. Shumë faleminderit. Asgjë fare, asgjë. Për ne pleqërinë, juve jeni dritë për ne pleqërinë. Shumë faleminderit. O bobo zëri i televizorit. Faleminderit shumë. Okej, bukur. Shkojmë me tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Klodi jeni? Klodi jam. Po. Unë jam një qytetare këtu në Tiranë, kisha një problem kështu pronësie, nuk e di, më jep një ide të paktën se. Ta dëgjoj më si me duke çaj. Ta dëgjoj. Ne kemi domethënë shtëpinë e Verrit, që është në lagje 1 këtu të Tiranës. Në fakt ajo si tokë ka qenë tokë e dhënë nga shteti, po që këta të fëmijët paktën im shoq, se Veri për viti që ka vdekur nuk e kishte iden fare që ishte tokë e dhënë nga shteti. Kishin dokumentet e kanë bërë një shtëpi që në vitin 59 është marrë ajo. Nuk po, ke parasysh, në vitet 59 nuk është se ka pas në një rregull kështu. Nuk figuron në një dokument, për shembull, të hartës të viteve 59, se është diku këtu ke zona e ishullinës biologjike. Edhe aty normalisht është vetëm ndërtesa që është bërë në vitin 59. Mbas 10 vjetësh, ta kanë bërë, kuptohet pa leje, një aneks. Nuk e di, po më ndjek besoj. Të ndjek, do ta them atë që thoj. Shtëpinë, kur Vjeri ka qenë gjallë, se Vjera kishte vdekur përpara, ja ka dhënë me akt dhurimi shtëpinë vajzës dhe një pjesë oborit, ndërsa pjesën tjetër oborit mbrapa, ja ka dhënë djalit. Tani ka dalë ligji që duhet privatizuar dhe oboret personale. Mirë po neve nuk na jepet e drejta që të bëjmë aplikimin sepse nuk jemi pronar të tokës, të më falë të shtëpisë. Më kuptoni? Në fakt ai aneks është në emër të tim shoqit se normalisht ai e ka ndërtuar atëherë edhe pse ishte në moshë relativisht vogël, bashkë me shoqërinë, kur i thon. Tani pengesa është e obori apo jo? Tani puna është që ne duam ta privatizojmë oborin. Ke aplikuar? Po s'ke si aplikon sa i thot duhet të jesh pronari i tokës, i shtëpisë. Kush është pronari i shtëpisë? E kupton, shtëpia në fakt se Vjera kur ka vdekur nuk ka lënë akt trashëgimie, themi, ose akt dhurimi. Po jo, nuk akt trashëgimie bëhet pas vdekjes, zonjë. Okej, mbas vdekjes. Çelja e shtëpisë trashëgimisë, çelja pas vdekjes e personit që do. Domethënë kur ka vdekur Vjera nuk është bërë asnjë dokument. Kjo akti dhurimi që ja ka bërë Vjeri, e ka bërë mbasi kishte vdekur Vjera. E kupton? Dhe normalisht në atë shtëpi me sa di unë, duhet të jem pronar edhe fëmijët. Apo jo, të tjerë. Po, varet kur është ndërtuar dhe kush ka qenë në trungun e familjes. Dëgjoj pak zonjë. Shtëpia sot është në emër private. Më fal, është shtëpi private, ëh? Po pra, kur është ndërtuar, thash, varet kur është ndërtuar. Është ndërtuar në 59. Nuk figuron asgjë kundër, ka një leje kështu
sa jua nga Komiteti Ekzekutiv që thuhet në vitin kaq është dhënë leja, e kupton për këtë, por është një shkresë Dgjoj pak, dashur, ajo është pra domethënë me letrat e dikurshme. Me letrat e dikurshme, kuptohet. Është nxjerrë një vërtetim nga ish Komiteti Ekzekutiv i rrethit Tiranës, e kupton kaq. Po shtesa edhe shtesa aneksit patjetër që pa letra. Shtesa asgjë nuk janë bërë, nuk i kanë bërë fare. Ku ndodhet? Ndodhet nuk e ish uzina gjeologjike. Që është problem që, domethënë ajo figuron në emër të askujt i bie. Jo, është sepse akti dhurimit thotë që shtëpia i lihet vajzës, ndërsa akti dhurimi po duhet ta dhurojë dikush, domethënë dhurohet diçka që është e vërtetuar që e ka unë që do ta dhuroj, më kupton? Po ato ato ekzistojnë që shtëpia bashkë me oborin. Ju keni aplikuar ndonjëherë për shtëpinë zonjë, vetëm për shtëpinë, lëre për oborin. Po shtëpinë e ka e zonja është ajo që motra burrit, e kupton, e ka ajo, sa asaj është dhënë me akt dhurimi nga Edhe njëherë, ka shtëpia dhe aneksit certifikat pronësie? Po ajo shtëpia thotë kështu, në aktin e dhurimit thuhet i jepet kaq metra katror. Edhe një, po është tjetër gjë dhurimi. Po pra, po akti i dhurimit është tjetër gjë, është një dëshirë e personit për t'ia lënë dikujt. Po. Dhe certifikata e pronësisë që personi që e ka marrë si dhuratë, por janë dy gjëra të ndryshme. A ka sot certifikat pronësie apo jo? Kaq metra katror i takojnë, po, shtëpia kaq metra katror i takojnë vajzës. Po më kuptoni. Po nuk e cilëson. Që aneksi është bërë mbas 10 vjetësh, se ne kërkojmë hartat e nuk i gjejmë asgjë. Jo, nuk është kjo pyetja. A është me certifikat pronësie shtëpia sot apo jo? Po, është ekziston toka bashkë me ato se si është bërë në emër të kujt? Të vjerrit që ka vdekur. Është me certifikat pronësie të kujt viti? Po, të vitit, po, kur është nxjerrë, ajo, kur është nxjerrë. Po pra, po mos më thuaj atë të 59-ës, se nuk është ajo. Është ndërtuar në 59. E kuptova, po kur është marrë certifikat, pak a shumë po themi, domethënë pas viteve 2000 a 2010? Po. Po dakor pra. Pas viteve, bjala mbas vitit 95 kur është bërë edhe akti i dhurimit. 1995 është bërë akti i dhurimit. Po certifikata e pronësisë? Është nxjerrë, domethënë mbas asaj. Po të them mbas 2-3 vjetësh ose 4 vjetësh tani po, që të jemi sigurt. Jo, shumë e gatruar kjo. Më lë një numër telefoni zot, nuk është 0? Po, numri telefonit do shkruaj që të kam normalisht, apo se ke të regjistruar. Po jo, normalisht ai është, po unë nuk e shoh dot. Okej, 069. 2150 605. Në dokumentet ju i keni apo jo? Po, gjitha janë. Ne kemi hapur edhe kështu. Po ti s'më dërgon dokumentet, s'ke WhatsApp te ky numri, ja? Jo, kam edhe WhatsApp. Po ma ke dhënë gabim atëherë, 69 21 50 603. 5 503. 5 në fund, jo 5. 5. 605. Po. Okej, më 603 prandaj. Se ma the me të shpejt, s'kam faj. S'ke faj, ja, shu 5 nga 3 duhet ato, siç e thash. Po të lë një mesazh aty, dakord? Okej, shifra jam jep një ide se unë me kupton e gjatë me kemi hapur kështu po. Si, nuk e dëgjova. Jo, dakord. Kemi ndjekur dhe procedura, s'kemi lënë vend pa kërkuar, po gjë tani as i dokument as një akt. Thjesht të kam shkruar, më lexo aty edhe të. Okej, faleminderit. Faleminderit dhe juve për telefonatën. Shkojmë tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Las nga Italia. Jam një prezident i Itali. Po? Kam bërë një kërkesë në Itali po bëjë 6 muaj. Të pension, edhe më ka dhe të vojë për lidhje. Ato të thonë që presin nga Shqipëria edhe asë një jetë. E ke për vonesa, shiko, janë procedura që janë normale deri në këtë pikë të zbatimit të marrëveshjes, kështu që nuk ka vend për të shqetësuar sepse do të dalë. Ka vonesa në shumë muaj madje, por do të dalë përgjigja, kështu që mos u shqetësos. Është një praktikë me të cilën jemi hasur edhe në të kaluar dhe do të vi përgjigja. Ku është bërë aplikimi këtu në Shqipëri? Ku e ke atë gjendjen civile? Jo, kam bërë në Itali, në zonën Rossano, në zonën Kalabe. Edhe këta këtej presin nga Shqipëria për me përgjigje, thasë nga akoma nuk në asuta. Ku është bërë aplikimi, për prandaj po them, ku në Shqipëri? Qënë janar. Ku në Shqipëri, ku? Në Shqipëri, jo, nuk kam bërë unë kërkesë Shqipëri, kam bërë në Itali. Oj, dashur edhe një, nga kush? Në nimës italian. Po, nga kush e pret përgjigje nimës italian?
nga sigurimet shoqërore shqiptare, nga zonë me qarku Fierit e kemi po këtë më thuaj pra Fieri. Po. Si keni emrin? Mersin Sulovari. Nuk e dëgjova mirë? Mersin Sulovari. Mersin? Sulovari. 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 Sulovari, ndjes. Po. Po babaj? Hamit. Hamit? Po. Apo Halit? Hamit. Shiko të pyes për merakun tuaj, por thash, janë procedura që kanë vonuar edhe për qytetarë të tjerë, por që në atë finale pastaj përgjigja vjen. Gjithsesi do interesohemi, dakor? Përshëndetje, faleminderit ty për telefonatën. Nuk kemi kohë për tjetër, kalojmë te mesazhi pas pak me telefonata. Do ndalemi edhe një herë te mesazhi i domosdoshëm që secili prej nesh duhet të aplikojë për sa i përket shtyllës së dytë të pensioneve, që lidhet me pensionet private. Jo më kot, as rastësisht, as për ndonjë interes dhe as për ndonjë detaj tjetër, qoftë institucione të drejt për drejta financiare, Banka e Shqipërisë, Banka Botërore, shpesh herë institucioneve shqiptare u kanë apeluar që të shohin syt dhe të përmirësojnë, të ndryshojnë skemën e sigurimeve shoqërore, të përfshihen më tepër shtylla 2 dhe 3 të pensioneve, ajo që ka të bëjë me kontributet private. Nëse një qytetar sot, ose po themi një prind i ri, i bën dhuratë fëmijës së vet çdo muaj nga 100 euro për 18 vite me radhë, dhe nëse fëmia këtë pagesë nuk e prek deri në moshë pensioni, do ketë gati 300.000 euro në llogari. Imagjinoni sa shumë për i kontribut, vlera e të cilit nëse për llogaritë në 18 vite është shumë modest në krahasim me përfitimin. Por kjo s'do të thotë që ti duhet ta presësh deri për pension në rast se kontribon për fëmijën tënd, qoftë edhe 100 euro në muaj, apo më shumë apo më pak, në varësi të mundësisë që ti ke, por ti mund ta përdorësh fare mirë këtë kontribut për studime. Dhe nuk është se ti thjesht do kesh 100 euro çdo muaj aty dhe në fund të 18 viteve do marrësh po aq sa ke kontribuar, sepse po të jetë ashtu lëri në shtëpi, por përkundrazi, do të marrësh shumë herë më tepër nga sa ke investuar apo kontribuar. Dhe pastaj në fund pas moshës 18 vjeçare, kur fëmia bëhet për në universitet, ti ke të hequr një barë e cila në atë kohë mund të jetë goxha e papërballueshme për ty. Një element ky të cilin pse ta lëm në rastësi, pse të rrezikojmë studimet e fëmijëve tan, por kur e kemi të siguruar këtë gjatë viteve dhe më pak kosto apo mundim. Që do të thotë ti bën këtë pagesën mujore ose më saktë siguron dhe jep kuptim vlerë paras tënde, dhe pastaj të duket sikur e ke të falur. Dhe në fakt ashtu është, jo duket sikur, sepse nëse kontribuon 2 dhe merr 4, patjetër që e falur duket. Pjesa tjetër pastaj në moshë pensioni, nëse ke investuar 10 apo 15 vite dhe je në moshë pensioni, 5 vite më herë se sa mosha ligjore, pra burrat për shembull dalin 60 vjeç në pension në fondin Sigal, pagesa e parë që ti merr nga kontributi jot dhe pjesa e vlerës së mbetur, kjo e fundit vazhdon të shtohet me po të njëjtën mënyrë funksionimi. Pra, aty vazhdon ky cikli i shtimit dhe kthimit të interesave vjetore, sepse është fitimi dyfish. Nëse disa pyesin që po si ka mundësi, po patjetër që ka mundësi, se nuk u bë deti kost dhe do përfitojmë në mënyrë kështu të pa ditur. Sepse ka përfitim kompania, ka përfitim dhe pastaj individi që e ka bërë në mënyrë private. Përfitoni dhe ato lehtësirat pastaj tatimore fiskale, si punëdhënësi ashtu dhe punëmarrësi, është një gamë e gjerë përfitimesh të cilat juftoj të zbuloni duke telefonuar në numrin e mëposhtëm dhe thjesht pyesni. Edhe në rast se nuk keni ndërmend për të aplikuar si mënyrë funksionimi, thjesht pyesni. Sidomos tani që edhe emigrantët që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit e dinë më së miri se sa lehtësira ka në Shqipëri në krahasim me si funksionon pensioni privat në vendet e Europës ku ata jetojnë dhe jo vetëm. Faleminderit Sigal, publicitet vim pas pak në 20 minutat e fundit programit për sot. Ne kthehemi në studio në pjesën e 4 të fundit të programit me telefonatën në linjë. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Plodi. Mirë se erdhët. Jam në qytetari nga Tosha, Acike Gollari. Për sa i përket atij problemi që kanë thënë. Ka shumë zhurmë aty, të lutem. Me arreshen. Po.
Për dokumente, s'më ke sjell dokumento i dashur. Po ti kanë dërguar. Po ku mi ke dërguar më shpirt? Këto dy numra që ke këtu që nxjerr. Jo, po nuk janë, nuk na vin aty. Personal. Nuk na vin aty mesazhet i nderuar. Po ti pse do të dërgoj unë do të shkruaj me ti atë me cilin numër? Ku se kam numrin tuaj i nderuar? Po ta dash për numrin 069 069 73 61 412. 412? Po. Një moment. Jo, me këto numër, do më thënë, nuk e kam këtë lloj numri në listën time. Gjithsesi, sa po të shkrova? Ja, të kam shkruar. Më dëgjon apo jo? Në shkrojte? Sa po? Apo më ke qojtur? Tani më shkrojte. Sa po të shkrova? Kur të mbyllësh telefonatën do kesh mesazhin aty. Në rregull, tash të ta dërgoj në këtë numër që aty ku të kam çuar mesazhin. Faleminderit. Të lutem. Faleminderit juve, javë të mbar. Presin telefonues tjetër, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes, më dëgjoni tani? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Shiko, marr për të pyesur për pensionin e mamës, se duke qenë se mund ta ndjek unë më mirë. Ka 2 leje lidhje dhe njëra leje që është e vllajt është llogaritur tek pensioni, leja ime nuk është llogaritur. A janë të sakta raportet? Shiko, unë kam libretën e punës mame që në atë kohë me libretë punë funksionante dhe jash me datë dhe me institucionin se ku është firmosur, me vull, me firmë, me fillim datë mbarimi. Dhe në bazë kësaj mami e ka ndjekur me 6 muaj me sigurim vullnetar. Sigurimi vullnetar është llogaritur, por leja ime e lindjes nuk e llogaritur. Ka një arsye për këtë nga ana e sigurimeve shoqërore? Nuk e di, thonin që nuk i ke të shkruar, ndërkohë që në atë kohë të thash vetëm me librezë funksionante, nuk e di se çfarë kërkonin më. Cila drejtoria u ka kthyer këtë përgjigje? E Durrësit. Po. Si e ka emrin nëna? Fiqirete. Fiqirete apo Fiqirete? Fiqirete. Lenja, mbiemri. Edhe një mbiemri të lutem? Lenja. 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 Po. Po babait, lutem, do të thënë gjyshi juaj. Fadil. Nuk i njihen raportet e cilit vit? E vitit 20 i pari 1998 deri me 31/12/1998. Do të thënë viti 1998. 98, Oto apo 5? 8, Oto. Okej, unë mund ta kem edhe sot si përgjigje, por nuk e besoj, por nesër e sigurt që po. Dakor. Ku mund të më kontaktoni që ta di përgjigjen? Ku diun, ose na lë një numër kontakti te regjia ose më shkruaj në këto rrjete sociale, si ta kesh ti përmbar. Okej, s'ka që të lë një numër te regjia. Okej. Faleminderit. Dakor, shumë. Mbajmë numrin dhe ne ndërkohë, të lutem, shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Më fal, dua të pyes pak Klodi. Për këto vitet e pensioneve në mënyrë vullnetare që kemi paguar shumë vite përpara dhe tani është në pikë pyetje. Po. Që në ana e sigurimeve këto për momentin më ka thënë që nuk quhen. Jo. Sa në të ardhmen nuk e di. Po pra, janë paguar gabim pra? Po, janë paguar gabim, po unë çfarë duhet bëj, sepse unë kam paguar veti dytë për të gjëra. Fatkeqësisht nuk, prandaj unë e thash edhe pak më herët kur e përmendëm si temë dhe si diskutim kur na pyeti dikush. Dhe problemi është që deri më sot këto lloj kontributesh që janë paguar gabim nuk është se janë korrigjuar. Po kupton, dhe qytetari nuk mund të bëjë asgjë për t'i parapërir kësaj. Po, dakor, ne kemi paguar një dhe informacioni që kemi marrë nuk e kemi marrë shumë. Dhe unë ja u kam dhënë atë përgjigje sepse më ke thënë që ke akoma vite për të dalë në pension. Do thënë je akoma jo në moshë. Po, dakor. Deri tani nuk njihen, domethënë në kuptimin ato do pastaj nuk e di, ndoshta mund të dalë në një ligj duke parë të domosdoshëm faktin që janë shumë persona që e vuajnë këtë lloj. E dakor, po kjo, ose ndoshta andrije si problem shumë në që të dinë si veprojnë, se ne nuk e dinë si unë kam edhe shumë lek për veten time. Ja, edhe kam qenë veti dytë që i kam bërë këtë gjë, burrë e grua, edhe tani
punar sepse edhe në vitet kam bërë të pyre, nuk kam kohë që të sepse edhe e kuptova, po nuk të shprit sa për të pritur, sa për... Deri këtu nuk, domethënë deri tani nuk është se ka një ndryshim. Sa na takon neve, patjetër që po. E kemi ngritur si shqetësim dhe do vazhdojmë ta bëjmë. Për shembull, edhe nëse nuk bëhet të na thej lekët mbrapsht. E nderuar. Nuk ka. Deri sot nuk janë kthyer lekët dhe nuk janë njohur kur janë paguar gabim. Nuk e di çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Më kupton, dhe sa na takon ne sigurisht do e përcjellim atë zërin tonë, në mënyrë që kjo gjë të rregullohet, sepse nuk është faji qytetarit që i ka paguar sepse i është pranuar kjo pagesë. Po, në sigurimet e kemi marrë të informacion. Bravo. Fatkeqësisht deri tani ka funksionuar kështu. Nuk e di më vonë. Do isha shumë i gëzuar që të funksiononte kështu, të paktën ose të njiheshin, ose po edhe lekët po u kthyen nuk është se të vlen shumë në kuptimin e asaj. Më mirë të njihen vitet se sa të kthehen lekët. Po nëse vitet nuk njihen, pastaj edhe lekët duhet kthehen patjetër. Unë nuk dua as lekët. E prandaj po them që do ishte më mirë vitet, po shkoj puna deri aty, pastaj pse ti lësh edhe ato. Jo, mirë, dakord, ajo është e fundit, po e puna sepse kanë ikur vitet, edhe ne kemi ikur me mendimin se kemi gjysmë pensionit. E pra, pikërisht pra, bravo. Kjo është e keqja, pra, se thashë pak më madje njerëzit deri në moshë pensioni e kanë lënë kështu sepse ka marrë të mirëqen që e kanë bërë këtë pagesë. Dhe pastaj ajo është shumëzuar me zero dhe penalizuar për. Po duhet të ngritur pak Klodi, të lutem, se po çfarë të bëjmë shumë se ka që shpirt. Në një moshë, në një moment shumë të vështirë, nuk na del për paguar disa gjëra tjera tani. I kemi dhe arsye shëndetësore, gjëra që nuk ai se kemi mundësin, nuk mundemi. Po të kuptova e dashur pojës. Patjetër thash, sa na takon ne, po nëse do ishte kështu vetëm duke thënë, shpresojmë që të ndryshoj. Deri tani, kështu funksionon. Të përshëndes shumë, faleminderit. Gjithë të mira dhe për ju. Shkojmë me tjetër telefonat, mirëmëngjes. Alo? Alo. Urdhëroni. Jam një pensionist. Po? 69 vjeç. Dhe qa flitet për to në thanë për qeshor korrik për rritja e pensionit, thonë jo, qarë thonë? Po do ketë një indeksim tani shpejt? Po, po në gjojë tu TikTok që thotë që do rritë 3.8, po flitet ato është miratur, to po është, për naj mora. Jo, nuk është miratur, e ke parë në TikTok. Nuk po miratur, Jo, akoma. Mirë, falënderit, Klodi. Të lutem. Hajde, kjo është mirë, mirë pashim. Edhe ti po ashtu, faleminderit shumë. Presin tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zotëri. Mirëmëngjes, zonjë. Klodi, kisha një pyetje të lutem. Jetoj në një rreth tjetër. Jam dakord që në qoftë se do më duhet karta identitetit ta ripërsërit, të ndjerë një tjetër, mund ta ndjerë nga rrethi ku jetoj? Jo, si nga rrethi ku jetoj? Aty ku ke gjendjen civile, zonjë. Nuk ndjerë nga Tirana për shembull? Jo, absolutisht jo. Sepse do shkosh atje, do të thonë aplikimi do bëhet online, po procedurat pastaj do i shkosh ti të rreqësh e ti bësh atje. Në vendi ku banoj. Po, patjetër e dash. Shumë faleminderit. Të lutem. Si fare, bashkë me ty. Gjithë të mirat. Presim tjetër, mirëmëngjesi. Klodi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Jam nga Vlora Skërgjimi. Urdo. Të përshëndes për sportin, për kampionat botror që e jep. Të përshëndes shumë. Faleminderit. Po, do të thashik për futbolin, kampionat botror. Kampionati botror, që që në 74 deri në 90 s'ka për të ardhur më. Pse? Klodi, e kam ndjekur me vëmendje shumë, edhe futbolin atere për lotja sa kur unë bise Brazili. Po kur them, kanë qënë skodra që nuk unë bisin kur me skodrat e dopta, kanë qënë Brazil, Itali, Gjermani, Francë, edhe shumë të tjera. Po kur se sot të ketë barazi sot, me Brazili, me një skodrë dhe dopët, nuk figuroshin fare në ato. Unë kam qenë krye që mundë për Brazilin. Kam qenë futbolista të papara. Qena Ronaldua, po e nisë na 74 që në fund fare në Ronaldua i Brazilit, që ka qenë, nuk virë ata, ka qenë përëndia, dhurat në zoti. Ka qenë dhurat në zoti. Edhe sot njërë futboli njërë, po ka thënë tjenë, kampionatit botëror,
ka rënë fare futbolli ti. E ka me sinceritet këtë. Nuk është turp atë gjë. Është turp, më fal pak, është turp Gjermani, Brazili, Franca, Italia, mos u hy Italia që ka qenë, që unë desha silla televizorin, ka qenë Brazil, Itali, ka luajtur Brazili 90 minuta, e rau Italia 1-0. E desha më ka mbajtur familja desha silla televizorin, se doja më. E kemi qenë tifoza të çmendur, më shihnin te Kapelja. Po çka tifoza kanë qenë originar se u çka futbolli, tifozat më të çmendur anglezët. Ke luajtur vetë futboll apo jo? Urdo? Ke luajtur vetë futboll apo jo? Jo, kam qenë veto. Dakor, po them gjë. Kam qenë i sëmurë tashore. Ore nuk aja buk, ore. Zoja të aja buk. Edhe të gjithë populli Vlorës. Ka qenë, kur të mund si anglezët këmë një qenë. Dimë të Kapelja poshtë, natën e gjëmë tifoza, flesim për ndeshje. Ishte tjetër kohë atëherë, patjetër. Tifozu s'ka fare. Pse s'ka? Ke 65.000 mesatarisht do ndeshje në stadium, si s'pas ka tifoz. Shiko, tifozat atje vjen ati, tifoza, po unë zem tifozat të tanë këtu. Po bise ka ndryshuar, shiko, njerëzit janë ngopur nga këto gjëra, do më thonë, në kohët e dikurshme, ishin disa elementa argëtimi me të pakta. Më këto kështu që njerëzit kohën e lirë tani mund ta kalojnë dhe më ndryshe se sa atëherë. Në që ta kalojnë tani? Ikin plazh mo në dët. Kush vete në plazh sotën? Shqiptarë dore? Shqiptarë dore në plazh, unë jam natë e ditë në plazh. Unë edhe natën dalë në plazh. E di pra ti lash dhe në dimër, se ma ke thënë. Po në dimër, po dhe natën. Po pra dhe natën. Kur lash në dimër, imagjino natën, pastaj. Jo, për su të balli. Mirë, gjoka të mirë. Ti jesh mirë edhe ti, faleminderit shumë. Forca Brazili. Mirëmëngjes telefonata. Iku. Si duket i tha të gjitha për sport. Zotëria. Gjithsesi jemi në 5 minutat e fundit programit për sot. Mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhoni. Jo disi e. Mirë si jeni ju? Si e kalon mirë? Po. Jo, unë kam 30 vjetë që kam punuar. Sot jam 72. Okej. Edhe kam qenë i smur, dola invalid. Po. Edhe më ka dalë pensioni tani, se sa qesh deri në 37 vjeç, deri moshën 37, moshën që më qetësoshën vitet e punës, unë kam bërë 37 vjetë punë. Edhe marë vetëm 220.000 lekë. Okej. 220.000 lekë marë. Nuk e di se si bëhet. Po. A që janë pensionet? Po jetë, si pension? Pensioni të një unë ka 30 vjetë punë, 30 vjetë punë. Si kam po, i thonë lash nga mosha 14 vjetë që kam punuar unë. Tani me sa vite punë ke dalë, ndëruar? Kurda? Me sa vite punë ke dalë në pension? Unë kam dalë me 37 vjetë punë, 37 vjetë dhe ca mujë. Jo, sa ke pasur, me sa të janë njohur? Kurda? Sa të janë njohur? Po nuk e di unë se kam qenë i smurë. Nëse ke ndonjë pak knajsi ose pretendim, po kam pak knajsi se gjithë njerëzit marrin nga 300-400.000 lekë, kurse unë marr 220.000 lekë. Po pra, po nuk është e thonë kjo, ndëruar. Nuk e di, unë se di, unë s'dalë fare për shpizot, tani që mora në telefon. Sepse po thamë që ka dhe që marrin 300-400, ka dhe që marrin 150, po kjo nuk është e thonë. Nuk e di unë. Dhe ajo që vlen në rastin tuaj, nëse keni pretendime për ndonjë pasaktësi të mundshme, thjesht një Albania t'i plotson atë kërkesën për rishqyrtim pensionit dhe t'i jepet përgjigja e saktë. Nëse të takon më shumë do marrësh, nëse të takon më shumë do të kthehet përgjigja që kaq të takon. Po ku shoh unë unë tani edhe nuk shoh se unë jam me sy. Po mund të ndihmoj dikush për ta bërë këtë si kërkesë në Albania? Edhe për disa ditë me një... Se unë s'kam njeri këtu, unë jam vetëm. Edhe ime shoqe ka 6 vjetë ka vdekur. Po, duhet ta bësh këtë gjë. Ose shko te njësia administrative, apo te bashkia varet se ku e ke gjendjen civile, të ndihmojnë atje sepse ka persona të posaçëm që asistojnë
ata të cilët kanë vështirësi në përdorimin e Albanias? Nuk e di, nuk e di. Po se vetëm kjo është mënyra për ta bërë, prandaj po të kishte tjetër do ta bëja unë. Unë marrë ata 33.000 lekë i marrë i valit, marrë ato 20.000 lekë. Por të hequr me rakun, bëje kërkesën për llogaritje pensioni edhe të rish i qetë pastaj. Faleminderit. Të lutem, faleminderit edhe ty. Telefonata e fundit, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Alo. Urdhëro. Klodi? Po. Jo, përshëndes. Përshëndesim edhe ne. Faleminderit. Unë kam ndërruar datën e pensionit. Pak shpejt të lutem se jemi vonë me kohën. Nxito pak, të lutem. Po, edhe nuk po më ka ardhur, duhet ma bjenë në shtëpi edhe nuk më ka ardhur. Si mund të veproj? Kur keni dalë në pensionin? Po kam herët unë që kam dalë, po që e ndërshova nga... Si e ke marrë deri më sot? E ke marrë në post? Jo, nuk e kam marrë. E kam marrë direkt në post. E bravo. Në tani ke bërë kërkesë për të ta sjellë në shtëpi? Po. Edhe nuk po më vjen edhe jam ngusht për ilaçe edhe për... Po pse s'po vjen? Çfarë problemi ka? Po nuk e di. Unë vajta tek një nga këto pikat... Sa kohë ke që nuk e merr pensionin? Po këtë muaj. Qershorin? Qershorin. Po shkove pyete, ku pyete? Unë vajta tek një postë shqiptare. Çfarë do thanë? Ne jemi taj për këtë zonë, nuk jemi për zonat të tjera. Po shkëputa. Numrin ma mori, po të më mori numrin. Si e ke emrin? Asqeri Kodheli. Ku banon? Unë banoj këtu të ishë doganat. Emri i babait, të luta? Shahin. Shahin? Po. Kodheli? Po. Okej, falenderoj shumë. Do pyesim. Faleminderit për telefonatën, ju dhe gjithë të tjerët. Që u bë pjesë e emisionit ditën e sotme dhe do të ritakohemi nesër në ora juaj dhe në mbrëmjen e orës botërore. Kaloni mirë.